Serbët në Kosovë për herë të parë janë të bashkuar, ndërsa Asociacioni i Komunave Serbe do të vendosë për interesat jetik të mjediseve serbe, theksoi sot kryetari Mitrovicës së Veriut Goran Rakić. Asociacioni i Komunave Serbe do të jetë themeli mbijetesës së serbëve në Kosovë, sepse për herë të parë të gjitha mjediset me shumicë serbe do të jenë të bashkuara dhe do të veprojnë në mënyrë unike, ka thënë Rakić për gazetën Novosti. Duke folur për marrëveshjen e arritur në Bruxelles rreth AKS-së, Rakić tha se formimi i asociacionit me kompetencat e kontraktuara do të mësoj popullit serb në Kosovë që në mënyrë legale dhe legjitime të zgjidhë problemet e veta jetike dhe interesat kombëtare. Me vetë atë që do të jetë drejt për drejt në duart e serbëve, AKS do të vendosë për interesat jetik të mjediseve serbe në drejtim të zhvillimit, planifikimit hapsinor, si dhe në fushën e shëndetësisë dhe arsimit. Si shumë të rëndësishëm, Rakić e ka theksuar faktin se AKS drejt për drejt do të financohet nga Republika e Serbisë. Lidhur me hapjen e urës mbi Ibër, ai ka thënë se me rëndësi është që uras do të hapet deri në vlerësimin e rreziqeve eventuale për sigurinë.